Të nderuar teleshikues, përshëndetje, unë jam Flutur Rakasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Partia Demokratike ka zyrtarizuar listën e kandidatëve për zgjedhjet e 23 majit. Në garë është edhe kryetari aktual Sali Berisha së bashku me 4 emra të tjerë. Procesi i verifikimit të kandidaturave do të pasohet nga vendimi i kryesisë së partisë. Procesi i brendshëm zgjedhor në Partinë Demokratike ka hyrë në fazën vendimtare pasi 5 kandidatura kanë shprehur interesin për të marrë pjesë në drejtimin e forcës më të madhe opozitare në vend në zgjedhjet e 23 majit. Mes emrave që kanë dorëzuar dokumentacionin është edhe kryetari aktual i partisë Sali Berisha, i cili konfirmon rikandidimin për të vijuar drejtimin e demokratëve. Së bashku me të janë regjistruar edhe Evi Kokalari, Alesia Balliu, Merem Mesela dhe ish deputeti Ervin Saliani, i cili prej muajsh ka zhvilluar takime me strukturat e partisë dhe ka kritikuar leadershipin aktual. Sipas procedurës së brendshme, dokumentet e kandidatëve janë dorëzuar brenda fatit zyrtar, ndërsa përfaqësuesit e tyre i kanë depozituar pranë recepcionit të Selis Blu, në mungesë të pritjes nga drejtuesit e administratës së partisë. Për kandidaturën e Salianit të shprehur më herët skepticizëm nga drejtues të lartë të Partisë Demokratike, përfshirë sekretarin e përgjithshëm Flamur Noka. Më tej, procesi do të kalojë në filtrin e Komisionit të Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve elektorale, i cili do të verifikojë plotësimin e kritereve dhe më pas do të përcjell emrat për shqyrtim kryesisë së partisë. Vendimi përfundimtar për listën e kandidatëve do të merret nga kjo e fundit. Sipas rregullave të brendshme të Partisë Demokratike, kandidatët duhet të jenë anëtar të partisë, të kenë profil të lartë publik dhe politik, si dhe eksperiencë të gjatë angazhimi politik dhe drejtues në strukturat e saj, përfshirë nivelin kombëtar ose rajonal. Pas zgjedhjeve të kryetarit të ri të 23 maj, Partia Demokratike e Shqipërisë pritet të mbledh kuvendin kombëtar në 30 maj, ku do diskutohet ndryshimi statutor dhe një riorganizim i plot i strukturave drejtuese, në një proces që synon riformatimin e partisë pas garës së brendshme. Kryeministri i vendit Edi Rama ka njoftuar një vlerësim pozitiv për Agjencinë për Media dhe Informim nga raporti Sigma. Sipas tij, raporti vërteton se institucioni ofron shërbim cilësor për mediat dhe për publikun. Kryeministri ka reaguar edhe ndaj kritikave të mëparshme për këtë agjenci. Kryeministri Edi Rama ka bërë publik një vlerësim pozitiv të dhënë nga raporti Sigma për punën e agjencisë në media dhe informimin, duke e cilësuar atë si një konfirmim të standardeve të shërbimit që kjo strukturë ofron ndaj mediave dhe publikut. Në deklaratën e tij, Rama theksoi se Agjencia për Media dhe Informim është vlerësuar në mënyrë objektive nga një institucion ndërkombëtar me reputacion, i cili sipas tij bazohet në analiza profesionale dhe të dhëna konkrete, duke mos u ndikuar nga perceptime apo qëndrime politike. Deri dje dhe përbaltën nga të 4 anët, ca nga brenda e ca nga jashtë, duke vënë kujën e duke harxuar bojkot për raportet e tyre të pavarura, jo vetëm nga qeveria, por edhe nga faktet. Por ja që e vërteta që ka ndryshe, shumë ndryshe, sepse kjo agjenci për media dhe informimin e qeverisë e pagëzuar në lindjen e saj me bombat e me baltën e pushtetit të 4, luan ka një rol krejt tjetër, e na qen ka në shërbim cilësor të mediave dhe të publikut natyrisht. Rama ka uruar gjithashtu stafin e Agjencisë për Media dhe Informim për vlerësimin e marrë, duke theksuar se puna e tyre është e rëndësishme për informimin publik dhe për komunikimin institucional të qeverisë. Këtë nuk po e them unë, nuk e thot as qeveria e një vendi që targetohet rëndomt dhe jo rrallfare kuturu për lirinë e shtypit. Këtë e thot raporti Sigma OECD, një ndër ato burime institucionale ndërkombëtare, reputacioni i fortë i të cilëve është krijuar mbi respektin për faktet, jo mbi perceptimet, mbi analizat profesionale, jo mbi paragjykime arbitrare, mbi vlerësime objektive të vërtetave, jo mbi amplifikime subjektive të gjysmë të vërtetave. Deklarata e kryeministrit vjen në një kohë kur debati mbi rolin dhe funksionimin e institucioneve të komunikimit publik në Shqipëri mbetet një pjesë e diskutimit politik dhe mediatik, veçanërisht në lidhje me transparencën dhe marrëdhëniet me median. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka deklaruar në Zagreb se integrimi i Shqipërisë në BE po pengohet nga faktorë të brendshëm politik. Ai akuzoi qeverinë për autokraci zgjedhore dhe ndikim të krimit të organizuar në vend. Deklaratat u bën në forumin International Democratic Union për Ballkanin Perëndimor.
Sali Berisha ka marrë pjesë në ditën e dytë të punimeve të Forumit Internacional Democratic Union, që po zhvillohet në Zagreb, ku tema qendrore ishte perspektiva europiane e Ballkanit Perëndimor. Gjatë fjalës së tij, Berisha theksoi se procesi i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian është bërë i pasigurt për shkak të problemeve të brendshme politike dhe institucionale. Mendoj se për momentin pengesa kryesore e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian janë autokracia zgjedhore, edhe më keq se kaq. Shqipëria është i vetmi narkoshtet në Europë. Drograt në Shqipëri kanë një fuqi të jashtëzakonshme. Një tjetër pikë e fortë e fjalës së tij ishte kritika ndaj një iniciative të përbashkët të kryeministrit Edi Rama dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, të cilën ai e cilësoi si një përpjekje për integrim të përshpejtuar në BE, pa mbështetur të gjitha kushtet. Iniciativat e fundit të çuditshme është propozimi me një letër të hapur të nënshkruar nga Rama dhe Vučić, drejtuar Bashkimit Evropian për ta pranuar këtë vend me një integrim të dorës së dytë. Një procedurë e tillë nuk ekziston në Bashkimin Evropian. Prandaj, unë personalisht mendoj se procesi duhet të jetë i bazuar në merit, por pengesat janë si të brendshme, ashtu edhe rajonale. Ai gjithashtu u shpreh se procesi i integrimit duhet të bazohet në standarde të qarta demokratike, ku zgjedhjet e lira dhe rotacioni i pushtetit janë elemente thelbësor. Nëse arreston dy lider të partive kryesore të opozitës dhe vendos në proces penal pas një arsye ligjore dhe të tretin në vitin e zgjedhjeve, kjo ndodh në Shqipëri dhe në Tunizi. Të dyja i bën këto. Nëse jep 2.1 miliard euro, fshin gjopat dhe interesat 2 ditë para zgjedhjeve për të blerë votat, atëherë nuk ka më zgjedhje. Forumi Internacional Democratic Union në Zagreb ka mbledhur liderët politik nga vende të ndryshme të botës për të diskutuar mbi sfidat globale dhe rolin e së djathtës në një rend ndërkombëtar, në ndryshim ku çështjet e demokracisë, sigurisë dhe integrimi evropian kanë qenë në fokus të veçantë. Ervin Saliani ka hyrë zyrtarisht në garë për drejtimin e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ai ka paraqitur një platformë të gjerë formuese me 10 pika për transformimin e partisë. Saliani synon një PD të hapur, moderne dhe fituese në zgjedhjet e ardhshme. Ish-deputeti Ervin Saliani ka zyrtarizuar kandidaturën e tij për drejtimin e Partisë Demokratike, duke u futur në garë përballë ish-kryeministrit Sali Berisha për lidershipin e forcës më të madhe opozitare në vend. Saliani ka shoqëruar kandidimin me një platformë të detajuar politike, të cilën e ka quajtur një kontratë të re për Shqipërinë, ku propozon një transformim të thellë të strukturës, funksionimit dhe orientimit politik të partisë. Në thelb të kësaj platforme i qëndron reforma e brendshme e PD-s. Ai propozon që kryetari partisë të zgjidhet me parimin një antar një vot, me mandat të kufizuar me 2 mandate dhe me përgjegjësi të drejtë për drejtë për rezultatet elektorale, duke qenë njëkohësisht edhe kandidat për kryeministër. Një tjetër shtyllë kryesore është hapja e plotë e partisë. Saliani kërkon lista 100% të hapura, ku 80% e kandidatëve të propozuar nga antarësia dhe 20 nga kryetari, si dhe përfaqësim më të madh të grave të rinjve nga diaspora, duke synuar një strukturë më gjithëpërfshirëse. Në aspektin ideologjik, ai kërkon rikthimin e Partisë Demokratike në vlerat tradicionale të së djathtës, përfshirë mbrojtjen e pronës private, ekonominë e tregut dhe rolin e kufizuar të shtetit. Sipas tij, partia duhet përfaqësojë masat dhe jo individin, duke shmangur rrezikun e tkurrjes dhe dobësimin politik. Saliani thekson gjithashtu rëndësinë e fuqizimit të grave dhe të rinjve, duke propozuar rritje të ndjeshme të përfaqësimit të tyre në struktura drejtuese dhe në listat zgjedhore. Ai kërkon që të rinjt të kenë një rol më të madh në vendimarrje dhe në politikbërje. Në platformë përfshihet edhe decentralizimi i partisë me fuqizim të degëve lokale dhe shpërndarje më të gjerë të përgjegjësive dhe buxheteve, si dhe vendosja e meritokracisë si parimbas, ku drejtuesit vlerësohen sipas rezultateve dhe jo pozicioneve. Një tjetër pikë e rëndësishme është modernizimi i komunikimit politik, ku Partia Demokratike synon të kalojë nga një parti proteste në një parti qeverisëse e aftë për të ofruar alternativa konkrete për qeverisjen. Saliani propozon gjithashtu bashkimin e opozitës dhe bashkëpunimin në diversitet si mënyra për të arritur rotacion politik ndaj Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Ai e konsideron këtë hap domosdoshëm për ndryshimin e pushtetit në vend. Në platformën e tij, ai shpreh mbështetje të plotë për SPAK-un dhe shtetin e së drejtës, duke theksuar se askush nuk duhet të jetë mbi ligjin, si dhe kërkon forcimin e mëtejshëm të luftës kundër korrupsionit. Në planin strategjik, Saliani thekson orientimin euroatlantik të Shqipërisë, duke kërkuar përshpejtim të integrimit në Bashkimin Evropian dhe forcim të partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës
Amerikës. Ai e mbyll platformën me vizionin për një Shqipëri të integruar në familjen europiane, ku qytetarët jetojnë në siguri, drejtësi dhe mundësi reale për zhvillim, duke theksuar se kandidimi i tij është një përgjegjësi e marrë me bindje për ndryshimin e PD-s dhe rikthimin e saj në pushtet. Tauland Balla ka dëshmuar në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Ai ka ngritur pretendime për shkelje procedurash dhe përfitim të palishëm në procesin e pronësisë. Çështja lidhet me hetimet e SPAK-ut dhe përfshin edhe emra të lartë të politikës shqiptare. Kreu i grupit parlamentar i Partisë Socialiste, Tauland Balla, ka dhënë dëshminë e tij në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në kuadër të dosjes së njohur si Partizani, një nga çështjet më të ndjeshme që po hetohet nga drejtësia shqiptare. Gjatë dëshmisë së tij, Balla ka pretenduar se procesi i privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani nuk është zhvilluar sipas procedurave ligjore dhe se përfitimet janë favorizuar nga lidhjet politike dhe familjare. Shqiptarët sot kanë më shumë besim te drejtësia dhe drejtësia është një institucion i cili po forcohet dita ditës. Ajo që mendoj unë që politikanët që vinë këtu duhet që të mbështesin drejtësinë, të mbështesim punën e posaçme, të cilët po të shmontojnë. Në një deklaratë për mediat para seancës, ai ka vlerësuar punën e drejtësisë së re dhe të strukturave të posaçme hetimore, duke theksuar se besimi i qytetarëve në sistemin e drejtësisë është në rritje dhe se proceset aktuale po ndihmojnë në luftën kundër korrupsionit. Tani një gjë është e sigurt, këtij kallëzimi tu e kam sjell me vete, i qëndroj fjalë për fjalë. Ky është rasti tipik i korrupsionit të zyrtarëve të lartë, ku familjari jot shkon dhe u premton atyre që tu kthehet prona, u merr kontratën përpara me 5% dhe 5% që është korrupsion. Ti e di se sa të respektoj unë, po sot po flasim për korrupsion. Çështja për cilën flet ti nuk është korrupsion. Ndërkohë, procesi gjyqësor vijon të tërheq vëmendje të madhe publike dhe politike, pasi në të janë të përfshirë edhe figura të tjera të njohura. Gjykata ka pranuar edhe më herët kërkesën e mbrojtjes për thirrjen si dëshmitar dhe të kryeministrit Edi Rama, i cili pritet të dëshmojë në cilësinë e kryetarit të Bashkisë së Tiranës lidhur me vendime të mëparshme për ndryshimin e destinacionit të truallit. Çështja Partizani mbetet një nga dosjet më të rëndësishme që po shërtohet nga SPAK, ndërsa zhvillimet në gjykatë pritet të kenë ndikim të gjerë në debatin politik dhe institucional në vend. Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet dhe ka çuar në gjyq drejtoreshën e QSUT-s Nën Tereza dhe 5 persona të tjerë. Të pandehurit akuzohen për shpërdorim detyre, fshehje të ardhurash dhe kontraband. Hetimet lidhen me orientimin e pacientëve drejt klinikave private dhe abuzime me trajnimin e të sëmurëve me kancer. Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim ish drejtoreshën e QSUT-s Nën Tereza së bashku me 5 persona të tjerë, mes tyre mjek të pavionit onkologjik, në akuza të rënda për abuzime detyrën dhe veprimtari të palishme ekonomike. Sipas hetimeve të nisura në vitin 2021, ish zëvendës drejtoresha Brikena Qiriazi dhe disa mjek të këtij institucioni dyshohet se nuk e kanë ofruar pacientëve me sëmundje onkologjike shërbimin e nevojshëm në spitalin publik, por i kanë orientuar drejt klinikave private për trajtim me pagesë. Hetimi ka zbuluar se qytetarët e diagnostikuar me tumor në vend që të trajtoheshin në sistemin publik shëndetësor, janë dërguar në klinika private ku kryeshin ndërhyrje dhe shërbime me tarifa të larta, të cilat sipas ligjit duhet të ofroheshin falas në QSUT. Në këtë skem është përfshirë edhe një klinik private në pronësi të Halil Gashit, i cili akuzohet për fshehje të ardhurave pasi nuk lëshonte fatura për shërbimet e kryera. Sipas dosjes hetimore, pacientët janë trajtuar jashtë sistemit publik duke krijuar përfitime të palishme financiare. Po ashtu në hetim është përfshirë edhe Florian Marko, administrator i Flori Pharma, i cili gjithashtu dyshohet për tregtim dhe shpërndarje të ilaçeve kontraband të përdorura për trajtimin e sëmundjeve onkologjike. Prokuroria thekson se grupi i mjekëve dhe administratorëve jo vetëm që ka shmangur ofrimin e shërbimit në sistemin publik, por ka mbajtur në ambientet e pavionit edhe një pajisje për trajtimin e tumoreve, e cila nuk është vënë në funksion dhe është mbajtur jashtë kushteve të sigurta, duke bërë potencialisht dhe rrezik teknik. Dosja tashmë i ka kaluar gjykatës, ndërsa të pandehurit të përballen me akuza për shpërdorim detyre, fshehje të ardhurave dhe kontraband madhërash në një nga çështjet më të ndjeshme të hetuara në sistemin shëndetësor publik.
Policia e shtetit ka finalizuar një operacion antidrog të koduar baza në Tiranë. Është arrestuar një 26 vjeçar dhe janë shpadur në kërkim 2 bashkëpunëtor të tij. Gjatë aksionit u sekuestruan sasi të konsiderueshme lëndë narkotike dhe një automjet. Policia e shtetit ka goditur një rast të trafikut të lëndëve narkotike në Tiranë si rezultati një operacioni të mirë organizuar të goduar baza të zhvilluar nga forca e posaçme shqiponja në bashkëpunim me specialistët e hetimit të narkotikëve. Operacionet u finalizuan pas një punë intensive operative dhe hetimore me objektiv identifikimin e ndalimit personave të përfshirë në shitjen e lëndëve narkotike në doza apo sasi të mëdha. Si rezultat u arrestuan shtetasit 26 vjeçar me iniciale GD, ndërsa 2 persona të tjerë me iniciale AA 26 vjeç dhe DA 24 vjeç u shpadhen në kërkim. Sipas policisë, 3 të rinj dyshohet se bashkëpunonin me njëri tjetrin për sigurimin dhe shpërndarjen e dhojeve të ndryshme të drogës, përfshirë kokainë, kanabis sativa dhe tableta MDMA. Lënda narkotike ishte fshehur në ambientet e përbashkëta të një pallati dhe në një automjet të parkuar përballë tij, me qëllim shmangjen e zbulimit nga autoritetet. Gjatë kontrolleve, shërbimet policore sekuestruan 1 kg e 32 gram kokainë, 377 gram kanabis sativa, 13 tableta MDMA, si dhe një automjet tip Mazda, që dyshohet se përdorej për aktivitetin kriminal. Policia e shtetit bën me dije se po vijon puna intensive për lokalizimin dhe kapjen e 2 shtetasve të shpadur në kërkim, si dhe për identifikimin e personave të tjerë që mund të jenë të përfshirë në këtë veprimtari të palishme. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë për veprimet më teshme ligjore, ndërsa hetimet vijojnë për zbardhjen e plotë të rrjetit të dyshuar të shpërndarjes së lëndëve narkotike në kryeqytet. Policia e shtetit ka arrestuar një 27 vjeçar në Mirdit për kultivim të bimëve narkotike. I riu dyshohet se kishte ngritur një mini ser të improvisuar në një zonë të pyllëzuar. Operacioni u kodua faza fillestare ku ushtri në të gjithë qarkun e Lezhës. Policia e shtetit ka finalizuar një operacion policor në Mirdit duke vënë pranga një 27 vjeçar i dyshuar për kultivim të bimëve narkotike, kanabis sativa. I arrestuar shtetasi Kristian Gjoka, banues në fshatin Shonkoll të Lezhës, është kapur në afërsi të një minisere të improvisuar që ai kishte ngritur në zonën e pyllëzuar të fshatit Dardhës. Sipas policisë, në këtë strukturë ishin kultivuar fidan kanabisi në platforma të përgatitura me material polisteriol të vendosura në mënyrë të fshehtë për të shmangur zbulimin. Operacioni u zhvillua nga shërbimet e komisariatit të policisë së Mirdit dhe u kodua faza fillestare me qëllim identifikimin dhe goditje në fazë të hershme të rasteve të kultivimit të bimëve narkotike në territor. Autoritetet bëjnë të ditur se ndërhyrja erdhi pas një pune operative dhe kontrollesh në zonat e dyshuara rurale. Pas arrestimit, materialet procedurale janë referuar prokurorisë së rrethit gjyqësor Lezhë për veprimet më teshme ligjore, ndërsa ndaj të riut rëndon akuza për kultivim të lëndëve narkotike. Policia e shtetit ka deklaruar se kontrollet dhe operacionet kundër kultivimit të kanabisit do të vijnë në të gjithë territorin e qarkut me fokus të veçantë zonat e thella dhe të pyllëzuara ku dyshohet se zhvillohen aktivitete të tilla kriminale në mënyrë të fshehtë. Ecime të tjera informacione, ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës Albulena Haxhiu ka caktuar 7 qershorin si datë për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Vendimi u mor pas konsultimeve me partitë politike dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Zgjedhjet vijnë pas shpërndarjes së kuvendit dhe krizës së re institucionale në vend. Albulena Haxhiu ka shpadhur zyrtarisht datën 7 qershor për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në Kosovë, duke u futur vendin në procesin e tretë zgjedhor brenda rreth një viti gjysmë. Vendimi u mor pas një takimi me përfaqësues partive politike dhe konsultimeve mbi afatet kushtetuese dhe nevojat organizative të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të Kosovës. Sipas Haxhiu, zgjedhja e datës u bazua edhe në rëndësinë e pjesëmarrjes sa më të gjerë të qytetarëve në procesin demokratik. Në takim morën pjesë 15 nga 17 partitë të cilët diskutuan 2 opsione të mundshme, 31 majin dhe 7 qershorin. Pas konsultimeve, shumica e forcave politike u dakordcua në datën 7 qershor, siç konfirmuan edhe përfaqësues të partive kryesore. Kreu i Partisë Demokratike i Kosovës deklaroi se shumica e subjekteve politike ishin të prirura për datën 7 qershor, duke konsideruar atë si më të përshtatshme për organizimin e procesit zgjedhor. Zgjedhjet e reja u bën të domosdoshme pasi Kuvendi i Kosovës dështoi në zgjedhjen e presidentit
presidentit të ri brenda afatit kushtetues, duke e futur vendin në një krizë institucionale. Mandati i presidentes së mëparshme Vjosa Osmani përfundoi në fillim të prillit, ndërsa subjektet për zgjedhjen e pasuesit nuk arritën shumicën e nevojshme parlamentare. Pas shpërndarjes së kuvendit, kushtetuta parashikon që zgjedhjet e reja të mbahen brenda 45 ditëve, duke kufizuar opsionet në datat 31 dhe 7 qershor. Në këtë kontekst, vendimi për 7 qershorin u konsiderua si kompromis i arritur mes partive politike. Procesi zgjedhor pritet të shënojë një tjetër test të rëndësishëm për stabilitetin institucional në Kosovë, ndërsa partitë politike tashmë kanë hyrë në përgatitje për fushatën e re elektorale. Bashkimi Evropian shpreh keqardhje për dështimin e partive në Kosovë për të zgjedhur presidentin. Mungesa e konsensusit shoi në shpërndarjen e kuvendit dhe zgjedhjet e reja brenda 45 ditësh. Bashkimi Evropian kërkon dialog urgjent për të garantuar stabilitetin institucional dhe përfitime për qytetarët. Bashkimi Evropian ka reaguar në shqetësimin e zhvillimeve të fundit politike në Kosovë, duke shprehur keqardhje që partitë politike nuk arritën të identifikojnë një figurë unifikuese për postin e presidentit, çka e ka futur vendin në një sikull të rizgjedhor. Në një deklaratë për mediat, një zëdhënës IPS theksoi se është thelbësore që aktorët politik të angazhohen në dialoge ndërpartiake për të garantuar funksionimin efikas të institucioneve dhe për të shmangur humbjen e mundësive që lidhen me zhvillimin ekonomik, përfshirë përfitimet nga programet europiane si plani i rritjes. Kriza institucionale u thellua pasi kuvendi i Kosovës dështoi të zgjedhë një president të ri brenda afatit kushtetues. Në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës, institucioni legjislativ u shpërnda me 28 prill, duke hapur rrugën për zgjedhje të parakohshme. Tashmë ushtruesja e detyrës së presidentit Albulena Haxhiu pritet të shmall datën e zgjedhjeve pas konsultimeve me partitë politike. Sipas afateve ligjore, procesi zgjedhor duhet të mbahet brenda 45 ditësh, me datat e mundshme që përmenden si 31 maj ose 7 qershori. Situatat politike u tensionuan më tej kur lëvizja vetëvendosje të rroqi kandidaturat e saj fillestare dhe propozoi dy emra të rinj nga shoqëria civile, por opozita refuzoi të marrë pjesë në seancën vendimtare duke për të pamundur arritjen e korumit. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se kishte bërë përpjekje për marrëveshje me partitë opozitare, por këtë përpjekje nuk dha rezultat. Nga ana tjetër, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës hodhën poshtë propozimet e mazhorancës, duke i cilësuar ato si të papranueshme dhe jo serioza. Debati politik është përshëndruar kryesisht në balansat e pushteteve, ku opozita ka kundërshtuar mundësinë e një partie të vetme të kontrollojë institucionet kryesore të shtetit, ndërkohë oferta për bashkëpunim dhe propozimet për kandidatët konsensual nuk kanë gjetur mbështetje të ndërsjellët. Sipas kushtetutës së Kosovës, zgjedhja e presidentit kërkon një shumicë të cilësuar prej 2/3 në dy raundet e para ose 61 vota në raundin e tretë, ndërsa prania e të paktën 80 deputetëve është e domosdoshme për zhvillimin e votimit, një kush që nuk u përmbush. Në këtë klim të tensionuar politike, ndërhyrja dhe thirrjet e vazhdueshme të Bashkimit Evropian synojnë të nxisin stabilitet dhe bashkëpunim institucional, ndërsa vendi përballet me sfidën e radhës për të rikthyer funksionimin normal të institucioneve dhe për të garantuar një proces demokratik të qëndrueshëm. Komandanti i KFOR-it Ozgan Ulutash deklaron se siguria në Kosovë mbetet përgjithsisht e qetë. Ai paralajmëron për rrezik të tensioneve të reja, veçanërisht në veri të vendit. Deklarata u bë në një takim me përfaqësues të NATO-s në Bruksel. Situata e sigurisë në Kosovë paraqitet relativisht e qetë këtë muaj të fundit, por mbetet e ndjeshme dhe me potencial për përshkallëzimin e ri, sipas vlerësimit të komandave të KFOR, General Majorit Turk Ozgan Ulutash. Gjatë një takimi me ambasadorët e vendeve anëtare dhe partnerëve të NATO-s në Bruksel, Ulutash theksoi se që nga tetori i vitit 2025 nuk është shënuar përsëritje e incidenteve të dhunshme si ato të vitit 2023. Megjithatë, ai nënvizoi se stabiliteti mbetet i brisht, veçanërisht në veriun e Kosovës, ku tensionet etnike dhe politike vazhdojnë të jenë të pranishme. Veru i vendit, i banuar kryesisht nga komuniteti serb, ka qenë vatur për plasje të forta në vitin 2023. Fillimisht të muajit maj, situata u përkeqësua pasi serbët lokal kundërshtuan marrjen e detyrës nga kryetarët shqiptar të 4 komunave veriore. Këta të fundit u zgjodhen në zgjedhjet e bojkotuara nga komuniteti serb, çka krijoi një boshllëk përfaqësimi dhe tensione të thella politike. Përplasjet e asaj periudhe përfshin protesta të dhunshme dhe incidente që kërkuan ndërhyrjen e forcave, pa
shoqëruese ndërkombëtare dhe për të stabilizuar situatën në terren, që për asaj kohe prania e KFOR-it ka mbetur thelbësore për ruajtjen e rendit dhe parandalimin e përshkallëzimeve të reja. Deklaratat e fundit të komandantit të misioneve vinë në një moment kur vëmendja ndërkombëtare mbetet e fokusuar te stabiliteti në rajon dhe te dialogu ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Paralajmërimi për mundësi tensionesh të reja shqet si një thirrje për vigjilencë dhe angazhim të vazhdueshëm diplomatik për të shmangur riktimin e krizave të mëparshme. Në këtë kuadër, roli i NATO-s dhe misionit të saj në Kosovë mbetet kyç për garantimin e një mjedisit të sigurt, ndërsa autoritetet vendore dhe partnerët ndërkombëtar përballen me sfidën dhe për të konsoliduar stabilitetin afatgjat në vend. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 1 maj 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të paqëndrueshme me alternime mes kthjellimeve, vranësirave dhe rreshjeve të lehta lokale. Paraditja do të ketë intervale me diell në zonat perëndimore, ndërsa në zonat lindore dhe qendrore do të ketë vranësira dhe rreshje të her pas hershme. Pasditja vijon me mot të ngjashëm dhe përmirësime të përkohshme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 1 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 21 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 5 deri në 7 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë mesatar rreth 5. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:31 minutë, ndërsa perëndimi rreth orës 19:44 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 9 deri në 18 gradë Celsius. Kukës 1 deri në 14 gradë Celsius. Peshkopi 3 deri në 13 gradë Celsius. Tiranë 10 deri në 19 gradë Celsius. Durrës 9 deri në 21 gradë Celsius. Kavaj 7 deri në 19 gradë Celsius. Elbasan 9 deri në 18 gradë Celsius. Berat 10 deri në 19 gradë Celsius. Korçë 1 deri në 10 gradë Celsius. Vlorë 9 deri në 26 gradë Celsius. Gjirokastër 9 deri në 17 gradë Celsius. Sarand 12 deri në 19 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 1 maj 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me vranësira të pakta dhe intervale me diell. Paraditja dhe pasditja do të kenë alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave pa rreshje të theksuara. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 2 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 14 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar rreth 4. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:23 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:42 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovica 3 deri në 12 gradë Celsius. Podujev 3 deri në 10 gradë Celsius. Skënderaj 2 deri në 12 gradë Celsius. Pej 3 deri në 11 gradë Celsius. Prishtinë 4 deri në 11 gradë Celsius. Gjakov 6 deri në 14 gradë Celsius. Malishev 5 deri në 13 gradë Celsius. Gjilan 3 deri në 11 gradë Celsius. Ferizaj 4 deri në 12 gradë Celsius. Kaçanik 2 deri në 10 gradë Celsius. Suharek 5 deri në 13 gradë Celsius. Prizren 5 deri në 11 gradë Celsius.
Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime, klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv. Mund na ndiqni në rrjetet sociale, Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e televizionit Drita, bashkë me u takofshim në edicionin e ardhshëm.